قل يا عظيم أنت العظيم، قد همنا أمر عظيم، وكل أمر همنا يهن باسمك يا عظيم. قل يا عظيم أنت العظيم، قد همنا أمر عظيم، وكل أمر همنا يهن باسمك يا عظيم. أنت القديم في الأزل، أنت اللطيف لم تزل، أنت القديم في الأزل، أنت اللطيف لم تزل، عنا أزل ما قد نزل من فادح الخطب الشديد، عنا أزل ما قد نزل من فادح الخطب الشديد. قل يا عظيم أنت العظيم، قد همنا أمر عظيم، وكل أمر همنا يهن باسمك يا عظيم. يا ربنا يا رحمن، أبدل خوفنا بالأمان، يا ربنا يا رحمن. Криювася за що себе, помірці та папу фішу, бо ширувася за партіршу, тя на дворі усісьма, а тя на дворі Христа, а у меді та пігамбері та фунди, у меді та Мухаммеді та лейсалям, та цілі не кергой сі моширувас, саргазувас, лемосувас, прибрез на тавшу. Зоди, та люта бідія, та кріті, та такува, тя салавата, та Gjumat më të ruar nga jeni të le të zufëm, Allah të gjëleshanë në Kurani familar thot, Alif Lam Mim, dhali ka të kita dhe nga rajë i nga fi, u dhe në shumë të shumë. Pra këto ajete, gjumat të ruar, janë në fifim të Kurani familar. Me njëherë pasurës, patikas, pas e sëmëgurilaj, faqe e dhikë të Kurani familar, fifon të me këto fjarë. Alif Lam Mim, Pasha Shkëtini, Pasha Shkëtini, Pasha Shkëtini, Allah më gjëleshanu me tohe me tohe të reshë në në një. Dhali këtë kita dhe nga rejë me fi. Pra ki është qipë që që ka të shimë në këtë. Pra Allah më gjëleshanu për Kurani u familar, dhe të ki është qipë, pra Kurani është një vipë, që që ka asë një gjëllimi në të. Dhe Kurani që që të të ruar është ishtë vetë një vipë, që fikon shumë. Thot, ki është gjimën nga rajë e fejë, nuk ka të ishishë në tëtë, nuk ka të bejë në tëtë. Asë një autor, asë një shqiptar, që shkruan libra, dhe këtë ka shkruje atë libra, nuk mund të thosin se fjarë, ki është që të rejë dhe të thosin se ka asë një zafinë. Nuk mund të thosin se ka asë një zafinë. Se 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 sa të shumë, ata që kriren dhe kritik të libra, të shkrimet, ata të të rëzimi, e në pasha shkimi, e në faqe që ka arru t'i gjirë në linja ka përë. Pra asë në shumë mund të thosë se si është gjithë në që t'u ka asë një zafetë. Pra këtë të thosë vetëm të Allah më gjëleshanë. La rejë e fi, të nuk ka t'i shimë në të tëtë. Pra nuk ka asë një zafetë në të tëtë. Se se është tjala të Allah më gjëleshanë.
جماعت الدروار صارت ديتار شكلتار يوم سليمان ديتار قلت اليوم شو تضبط يعني الدروار تتجي كامبين من الدروار يفهمنا صارت كم هو مرتبريني مرتبريني تندريش تتجي من الكامبين من التكليب بتاعه الله جل شأنه نفيا لنا الله جل شأنه أتوقع كم برفض الدروار قلت الدنيا فيا كم تفوزوا وكثروا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رأي ممكن جد أصلي بعدين. فدم سكان جد سبقا سجدت بركة الله. ويان بيني وسج محمد عليه السلام وجميع الوالدين. سألت يوم دوا وجيش جد بيني أتلقى جد بركة الله. رأي كم رسول الله se vse ajeti në vazhdim të model në një nas, model në një të ti. Pra ti është për një për që të ka dëshirë të, të ka habimë të të. Dhe është që të du. Model në një nas, i olëvej një nas, i në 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 nga vë fëfra, me një ajet tjetë të uranër, Allah të në shanë të të urani. Është dhe zuës në rrugë të drejtë, në rrugë të vërtetë. E të allotë të vërtetë nga arena nga kërgjeshë shumë. Prandete në allotë që në shashë në fillon lindi për e tri, e fillon të kurani, familjarë, e fjallë, dhe e lindi nga mini, pasha shumë të tre shkronë, e lindi fjallë nga mini, dhe e ke kita dhe dhe e në fi, pra ki e shumë gjithë për tjërë nuk ka të shimë në të. Osh gjithë për tjërë nuk ka asë një kapim në të, se se është fjallë dhe allotë që në shashë dhe është të zuës për tjefit e të mëqë. Në një rast në nga përri se në dhomu a një nësene, duke të ndruar në asfaltën, duke të ndruar në shokët e ti. Tha më ka marë në mali shumë për vëlezëri të ti. Më ka marë në mali duhet për të kërë vëlezëri të ti. Të ditë asfaltën kishë në afrë të nga përri se në dhomu a një nësene. Tha një apër së nga vahë, dhe jemi me ti, vazhështë të shishë jemi me ti, asë që e të të lëvë me ti. Gjithë mojë të gjërë me ti. Muhammed i sallallahu alai me sallam tha, ju nuk jeni me ti. Tha ju jeni shumë të ti, dërsa vëlezni të ti janë, njështë të cilët të krimë pasë qështë prej u me të ti, të cilët nuk të të shofi fukua, nuk të dojtjojë fukua, nuk do të ndërgjën fjallë të tija, për thotë do të besojnë mua, për të njërës për ka parë në ojë, me të vëtë të gjëmatje të ruar është shumë interesantë, të mos e shofë është nga beri nga një sëra, të mos e zëtjoj është nga beri nga një sëra, dhe të besoj është nga beri nga një sëra. Pra është interesantë, është një besim shumë i këlluar, dhe aqë të tepër dëshmovalë ki besim, kur e vërtetën me vetëra porosie të pipi nga mërë. Jo të vërgërush si zvërgërë shumë njërës në stohën tohë, në përmejnje të internetit, në për Facebook dhe këtë dohë, ku shë shatë Allahu, le të dojë lajkët. Si kur të dohën edhe një një i për tjime. Oshtë të shpojë, nëse ajti e dohë të dohë, nuk falë asë një nga nga nësës. Këtë është se zonë lajkët në për tjime, e dohë Allahu në për sezonë. Sepse akti është dhe Allah në dhe fëtë namazë, sepse më shkush me Allah në të në shashë. Apo kush është do të për nga mërë, se se Allah në e se se të të dojë vajtë. Si kur të dojnë me miliona për qizme, nëse akti është do më kërë, nuk i qoshtë asë një herë se në dojnë për nga mërë, e se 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 në është të shkërë. Pra në që më të në dojnë, për nga mërë, se se Allah në e se Në që ma të ndërdoa sa kujdesesi për këtë fjallë, për korosit të për nga tërë të rrisësa. Sa kujdesesi për jetimën, sa u zëndimon jetimën. Po shpo shpër nga tërë rrisësa nga mësoj dhe tha, nëse zëshironi të jeni me bua, të jeni afërf me bua në gjëgjete, ashtu shqë që jeni afërf të të kritë ishna, që jeni afërf të një vetitë, nëse zëshironi ju me bua, të jeni afërf në gjëgjete, Gjëmatë i dërruar, a dëshirojnë me jeni në gjëgjete afërfe për nga mërë i në njësësa. Nëse se shirojnë, ja të i këti
shansa të kujdesi si për jetin ma. Për t'i kush Mustafa se së përkohë nuk ka jetin ma, e nuk në njëra që nuk ka jetin ma. Po ku ka jetin ma modën më dhejë si sa së zdetë? Ku ka jetin ma modën më dhejë si sa së kara? Pra shkohë në bimoj e ta, nëse se shkohë të jesh afa fër për nga mërë, sa se Allah më adhejë dhe se gjëllë në gjëllë. Pra në shkohë të jesh afa fër për nga mërë, pra shkohë në bimoj e ala që të mdojë në ditë dhe ta që të të cërë, si të ti i në tëriri, të cërë të tëriri, familje të tëriri, të cërë të tëriri, popullin të tëriri. Pra nëse se shkohë të jesh në shkëgjetët për nga mërë, sa se Allah më adhejë dhe se gjëllë, pra ti e kjerë në cilë, urdhërojnë një mojë në nëzërës, një mojë një nëzërës dhere, ku ka se sa të matë se sa kjo. E jo të qashtë disës vetëm me kjojnë në rëdasës. Pra nëse se shirojnë të jeshtë afërfe për nga mërë i alesi zanë në qëndënë, pra përdoj për rësitë për nga mërë i të zanë dhe allo alesi zanë. A dë shirojnë të jeshtë afërfe për nga mërë i alesi zanë në qëndënë. Nëse se shirojnë, jepi një sadaka a fukaratës, e për kje shansët dhe jesë, fashën që për nga mërë i sallallahu aleyhi ve sellem në gjëndë. A të shiron të jeshe rafën për nga mërë i aleyhi sallam në gjëndë. Nëse se shiron të mosto, dhe të osë të gjo, sepse për nga mërë i aleyhi sallam nuk i kjo një jeshe të cizat nuk mosto, të cizat nuk të gjo. Pra këtë rast njështë një fjallë në kërë mërëzësësi se së stedet, që të fitojsh të shushit e për nga mërë nga njësë zamë, më të ikrish kërësit e ti të mësojsh dhe të lezën shushit. Sepse babalara ta, e duha si e duha, e kalluha si e kalluha, kalluha në fazës më të rrëmë të të kundisës. Kur s'kishin shdrejt të mësojt, s'kishin shdrejt të shkëllohet, nuk ishin shdrejt të shkojt në me këtë, ditë qka ka shushën të lëtë. Ndërsa sot atë zhërën të lëtë. Krejti kjetë e dhe pra mërësonë se se shiron të jesh kështë për nga mërë i sasë allahu aleyhi ve sellem në gjëndë. A të shiron të jesh në nëhije dhe aqë palatë, në nëhije në allahu që nëshanë në nëhije dhe të tiri, ku në rrugë të jetë i dhije tjetë të përveqë tjesë si, ku në jesë se tjetë të mëlluar në tjetë, a të shiron të jesh kështë nëhije në allahu që nëshanë. Nëse se shiron të jesh kështë nëhije në allahu që nëshanë në kërësëri e kësë. Sepse a përbëllu që në shashën fjallën e parë të lezëzitë të kurak për ishte shtetë të lëdhisi se rohti të të lëdhijë e khalëtë, në nëzohë, mësohë, së gjërë në emër të përbëllu që në shashën që të ka kriri ua. Pra nëse se shëshonë që të jeshtë është për nga mërë i sasë allahu aleyhi sëllëm, pra kriri kërësi e të kriri e nga mërë. Pra këto jo fjallat e përbëllu që në shashën që më ati të që në mësohë rrugë dhe më të shkurë që të të fitojnë që gjëllënë. Rëndër që të të ndërruar, me asë një herë nuk të ndërruhëm i prekritimi. Asë një herë nuk të ndërruhëm i prekritimi, fa falar nëse se shirojnë në përparë. Edhe pse ne dhe në shajnë ateistët, edhe pse ne dhe në shajnë i besistarë, edhe pse shpeshe shkëtale në bajsa se shkëtale të cilë të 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 mulluarë, dhe të cizat e rrugën deri në dire e cizë të shashiri. Por në shumicën e rastës të të shari e ka në të kundër e fejë, sepse zë është ashtë të vajzë e cizat nuk për të mbulluar. Ato një ditë të drendohën dhe dëtuan, a ka që problem të të shashirja? A të shumë se cjo shashirja, jo në të cjo shashirja, të shumë se shpa të bish në cjo shashirja, dhe vëm fund të brilën të uzohet edhe ato të mbulluar, dhe dhe të mënirë të shtohet sa më të të nukëri të mëlluar. Nukëri atyre që të të kemë të rrë i Allahu Gjeleshanën dhe që të të nëspektu të nga mërë i sasallahu aleyhi ve sellem. Gjëmat të ndëruar, të një tashë që për të duar, se sa e të jo muslimanë, sa e të jo besistarë, ka bohë propaganda për islamë, sa e të ka bohë këtë të nukëri për islamë ashtu shtuar, sa e të ka bohë propaganda për islamë, më të të një muslimanët i këtë paraglubë e islamën, e djetë i se se për këtë të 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 të
والله مطب نوره ولو كره الكافرون. الله جل شأنه أتو دشيرون ويلبس ستار دشيرون كافيتي دريتا الله نور الله دشيرون تجدوكي فيا الله بأخواره فتو يجوبة تتيرة تبو مرقبانة تدريش كتور إسلام تبو فيا تدريش كتور إسلام تدريش كتور فر الله جل شأنه فتيو والله مطب نوره ولو كره الكافرون. الله جل شأنه أتو جماعت مدرور نسي سيدي وران هتيج مدر سيدي فيه تربوطة لكتشوة تتقرر سوسكي كوران كنت تشوش بوطة تران نسي صوت مسلمان تتطرق كتكل شكاك تكل سبب تسيكا تبقى تباس جدو شكاك تيه تتطرش تيش بابلش فرغت شكاك تكريسور سيسي مسلمان نبيت تبراها كوريلاي ليبرنا الله جلشانه dërsa Allahu Gjeleshanu në mitjet e ti i pikërdojnë asë njëherë.
Përveç qëra që është ditë të të jam vete, të ndohë që në shabë në fjerë dhe velarë që të ti. Dhe ju thotë, ti është robë i, imi të të njëftoj me filarë. Ti është robë i, në shmitu i, ki 59 ditë ka farë në nasë, s'ka do se që e buë. Ti është me që e nga të të gruar të për gjurë, të gruar të fjallë të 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 nuk ka hoka, nuk ka kriti, ka gjëruar për brumë. Pra ti është në shkri kriti, ma mëllu që në shashtu i fësë në edhe që thotë unë nuk mund të dërdoj këtë mbiti. Dhe Allah që në shashtu asë një e nuk i të do në mbiti që të ti. Dërsa mbiti ka mëllu që në shashtu jenë ata që i kriti e këtuar të kur fratë ka mëllu që në shashtu. Pra ma mëllu që në shashtu në një surë e kërani e fëmëllana. Dë surë e nazi a, fletë për mos pesistarë, u drejtova të kurejshme, të cilët nuk besoni. Por me këto fjallë, Allahu Gjelesharu u drejtova dhe shumë njerëzit dhe të kohë asnohë, të cilët ka një cilësi njerëz i kurejshës ose më të efer se ato. Për shumë një avokat në Sliman në Kosovë, bojnë avokati homoseksuali i mërën atata. Dërse një një avokat nuk e mërën një vajshë në Slimanë, e cilët në Kosovë, për jashtohet të shkolla në mesë të vetë nëse pa shashimi. Pra ki shkolla në bronë, një pun të fëveqë, nuk shkolla të bronë, një vivajës të ndeshë në muslimonë. Dërsa para një muaj në Amerikë, në një shkolla në Amerikë, një direktorë, një muslimonë. Po ale një një zonë sime, që të fajnë në mesë për në masë në shkolla. Fëtur vroni, këtë e kemi vronë, kur vroni shkolla të fajnë. Pra ki jo muslimon, dërsa muslimon, i këtë rëgjohë muslimon në Kosovë, një vaj se muslimon e për jashtë nga shkolla, pëse e një shkolla në mulluar për shashën. Pra qka është vreci, që marë të deluar në këtë kohë, një të një në të vreci, mund të bëjsh qka të duhësh, të lecërsh qka të duhësh. Por, mos i pekoj të tjerë, mos i pekoj të tjerë, se një dhvim të tjatë që shumëgari në para Allah në Gjeleshanë. Pra ndër të më që nëshamu në këtë surë, në surë nga zhjata. Të të bëtë nga zhjata i ka të rapë. Allah më që nëshamu të vendohet në melatit, bëmë beje në melatit e të ti. Allah më që nëshamu bëndohet në tësë zhoje në melatit. Dhe me këtë në mëson njërësit të tokë, në mëson njërë, se si duhet të mëmahet të rejëri në tokë, si duhet të mëmahet të rejësia në tokë. Me këtë dojët i menajtë, në Allah që nëshanë në mësos në hoqër, në mësos mësusi, në mësos profesori, në mësos kërjetari, në mësos mëbrinëri, në mësos shbëgjëri, fëllënë në si për i menajtët. Cilët menajtët? Pesë dojët i menajtët. Allah që nëshanë në Kurani i formenat, nëse dhe zërës me qëshmë, se Allah që nëshanë në vendohet, të dhëllënë asës, vendohet në tohën, vëshqënës, vendohet në tirë, vendohet në nacis, vendohet në shumë gjërë. A i është qëjuës, a i ka drejtë të vendohet në tjetë shka. Dërsa nësë njërës, nuk kemi drejtë të vendohet, kur kujnë për bije, nuk kemi të drejtë të vendohet në të qka tjetë për vetë se zanë Allah në Gjeleshanë. Pra të në smismani, nëse se vendohet kur kujnë për bije, në të qka tjetë, për vetë se zanë Allah në Gjeleshanë, ki për shirë, kjo është kufër. Pra muslimani e ka të ndarëmër të bëjt bëjt për baba, të bëjt bëjt për nanën, të bëjt bëjt për vëllavë dhe që me rafë. Sepse zbija e të më nga rafë, dhe të të më athërëri, dhe me thonë, atë për të cilën vetohë është bëjt më athërëri, që dhe të të sësi vetohë është për baba, e më athërëri baba, e më athërëri nënë, e më athërëri vëllavë. Dhe sa muslimana duhet të athërëri, vetë të babamu që në shanë. Pra ndaj të imbetohen, atë të duhet të betohen, vetëm në amë babu që në shashën. Pra ndaj të nga mërja në sinamë. Mos betohen i në babamarë të duhet. Kush betohen, ose se të betohen në babu që në shashën, ose se të heshën, se mos ose të një asasë. Në një halithi e të nga mërja në sinamë të duhet, kush betohen për një këtë tjeshtër, përveç në amë babu që në shashën, a i ka të ufërë, të ka të ushirë. Përveç kësa e përveç në dërgjëve, muslimani e ka të ndaluar të bëjt brije për qarë, të bëjt brije për qiqërinë, të bëjt brije për dënja e avlijatë, të bëjt brije për dënja halinë, të bëjt brije për mëderin e ti, të bëjt brije për fatarin e ti, të bëjt brije për mëderin e ti.
Për i rimani, se dhe shpesh është përdoni këtë fjallë, për mdheja, për i rimani. Jo, muslimani ka të ndaluar, duhet të betohet, të vetë dhe në Allah më gjithë. Dhe përveç tjera, nëse zëgjohë një njëri të të pak është shumë bombije, mos i besosë. Për një mua për të zokën e një njerë jam një qimë që i një, mos i besosë një njëri. Pse? Sepse Allah më gjithë shakë në Kuran i familjarë dhe në dhrodhë dhe dhodhët, mos betohet në shpesh. Dhe cka në vojnë betohet në shpesh. Muslimani nuk betohet në shpesh. Betohet vetën të mu nga i kërkohet të të bëj bëj. E si do të bëj bëj e isisari, do të thosë e zvallahi, e për zotë, për Allah. Po të kushtë nëse, nëse në thotë vallahi, nuk në besojnë. Të të qonë bëj shpije për të qka të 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 se jo. Gjëman për dhe luar, muslimani është obliguar, që kur të kushtë të thotë vallahi, duhet të besojnë. Për nëse a i re, nëse ai e rejë, në thëtë dhe Allah i njëra, këni e rejë dhe të atakoj për një dhëruar Allah më gjëllë shashtë në dhëtë të të dalë për para Allah më gjëllë shashtë. Pra ne në momenti a.s. nëse zikuj të kërkohet, të bedohet, dhe i bedohet të të rejshë për të marë asurin e një të muslimanë, për të fiftuar me një interes nga kërkohet, të të këni e rejë dhe të atakoj për një dhëruar Allah më gjëllë shashtë në botë të Në një hadith tjetër për nga mërë e risë nga më thotë. Kush është e në krejtë e një muslimani, duke u vetuar për të rejshë. Pra zjarë i gjëgjënenit për këtë njeri është ishtë të rrugë, dhe për këtë njeri gjëgjënenit është më arma, është ishtë në lëgë. I tha një janë së Allah, për nëse se vdohet, vetuar për të qka të vdohet, për një pomë shumë shumë vdohet. Dhe nga mërja risikam thëtë dhe se zekohet edhe për në një kuhu shush të dhokën, edhe për në një për të dhejës kësi nga s'ka zhokën, thëtë dhe se zekohet edhe për këtë që të mashtroja tjetëri, thëtë kiki ri e ka të detiruar zjarë i në qëtëneli dhe e ka aramën qëtëneli. Pra ne që ma të dhëtëruar, Allah më që në shashë është kriurës, a i vetohet në një për shkaka. Ndërsa ne duhet të betohemi i vetëm të nga Allah më gjithë shakru, kur betohemi i dharë në pasës shprejimi që mos e së vdojë në shpeshet dhe betimin për papja për shantë të mëjë mërije për baba, për nëna, ta mëjë për baba, nëna dhe këtë familje të tëtë. Por besimësari duhet të betohemi i vetëm të nga Allah më gjithë shakru. Pra ne dhe Allah më gjithë shakru të duhet më nasi jatë në kërë kërë. Pasha me lekët të cilët janë rëmbijës, me lekët të cilët me marri shqirtin, në anëzeri shqirtin me të keqë me zotë. Ku të anëzeri shqirtin me zotë? Këto vëllë me lëna. Në anëzeri shqirtin me zotë, ju kësë stanë, që nga qarë. Pra Allah që në shanë të të me lëna, njëzë u anëzeri shqirtin me zotë, që nga qarë. Me rëndimin, me të kejtë. Thot e dhe të uparatitin, të amare shpirtin, uparatitin, fofën më të kejtë. Në një formë shumë të frikshme, shumë të rishtuosës. Tregojtë se Ibrahimi a.s. në një rast e lukti me lekën e vdekës. I tha, ka mundësi që unë të shumë formën tëllë dhe në pamje tëllë dhe si uparatit e shkina kjallë dhe ku amare shpirtin. Me lebe vdekës ta, po ti nuk ke mundësi i ta të nërëshë, kështë të paraketë të me atë fohë, ti nuk ke shantë të që nëgjojshë. Dhe të djerë të fejtë të këmja të ndrejtë, dhe të rëzohë. Ibrahim e Rizka ta, jo, një një nga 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 Pra Allah më që në shashë në këtë rrasë, në stohë të tomë me lakëtë, në nësë jatë i kaka. Pasha me lakëtë, të amara shqirë, të të keqë, të zorë. Fjalla në zanë, një në arabët të tëtë, si ku të nëzërësh një qka që në shumë fërë, për atër e nëzërë të nëzërësh në zorë, për pështisi. Të cikur trupin në një të jetë në shëtë të trupë, dhe kjo me lakëtë, të janë nëzërë shqirë, Ua zëzumë zemër në sistarë dhe nga jetë tjetër thotë, uatë bëna shishtati në shtarë.
13 اللي هي ملاكة تكون ملاكة تبين بنتسي والله رشبيه بس استاهل ملاكة تصير ترى ما رشبيه بس استاهل والله من نتسي نوكي فريدون نوكي شتسون فرما ما رشبيه من نتسي من نتسي وكثون يو يني ميجة الله جل شانه بس هذا الدين كان يدركي تدريرة الله جل شانه يمكن يفعل الناس يمكن يفعل مدروه الله جل شانه نيا يا ميجة رجال في جروب ملاجة الميتة والذى ميتة تبتير تأثير كتلة تطال لا إله إلا الله برام الله جل شانه من سورة دردون سيسا بس موية الملاجة برام نازيا ناشدا سابقات سابقات المتدرة ذي جروب إترث الملاجة بيني والسابقات سيسا يالملاجة تتسيل الدردون مشكتسيل برقم بلاك جديني كيف يكون مشكتسي برقم بلاك تحسني غير يوم فنن شكا جورت بسوش بريكير البلاك شفا نسيسي دور تطار بريكير جروبي تبلاك ساية تترد الزان مشكتسي يوم فالة من الناس برقم بسوش برقم بلاك كتريبون طاولات جنشانو نم بسوش برقم بلاك ساسا ترد الزان ولي يشكتو فالة من الناس كريه يوم فنن الله جنشانو والسابقات سبها باشا شكاية تتسيل الجيد للطمير المتشتي برد راليزوا الأردري الله جلشان ساسا ثراس الزاني من إيه راليزوا الأردري الله جلشان فاينا نعزيز كورت انتجوش ساشمال يلي يلي سيزوت النظيموها دي فكرا دوت النظيموها دي يدي بارو سيسون بلاك تتسيل الجيد شبيه دا حسن يلي انت نوع شكون ديموها فكرا شكون ديموها يدي Prasaja që të ndërgjoj se shkallin e njëri duhet të ndërgjohaj në nëzatës, duhet të ndërgjohaj në sëstetet, mërë si fatet e tire me lartet, dhe shko të rokit i pari të ndërgjohaj, pra këtë në mësot të Allah që në shanë në përmesës grupit të tre të tire me lartet. Dhe grupi ka të tri lartet, o sari ka të se s'ka. Janë në lartet, Allah që në shanë të pasha lartë në lartet të cilët djenjë në cicitit, të cilët shpinë njëra me tjetër, të cilët dojnë gara e njëra me tjetër. Gjumat i dërua, ne për kemi folë për vënerë në rëgazin së gjumatës. Kemi thonë se zë ditë në gjumatë, në dhire të gjabinës, ka me njëra tjetër, të cilët shpinë në njëra tjetër, zihën në njëra tjetër, dojnë gara me njëra tjetër, cilët e para të rektire me njëra tjetër të nashkruje se vahin e dikë të se së gjumë. Pra bërë si sot me lakë, të në cina shashet në njëra tjetë që të bëjë se zahë. Pra këtë kam nësot Allah u Gjeleshanu në përmërjes e së rupin të katë të me lakë. Allah u Gjeleshanu në në mësabi një ujnë e lëkhajra. Të shpejtoni me punë të mira, shpejtoni me punë të hajri. E shese se fushia jo të një fukara, si ka dëmë fese serë, të një vjetë i qështë. Mosluja e ka ka për vetë në vetë në sumatë në më. Vëse sluha jo, që Allah më gjeneshan nuk të zbëmarë, të dvësabi kujnë dhe në hajratë, të qpejtoni në punë të mira, në zëtëoni në punë të hajri, mundohet të të bëjë sa më shumë punë të mira, sa më shumë punë të hajri. Sikur me lakë që të shtihi njëra me tjetër, të të bëjë sa më shumë sevape, sa më shumë punë të hajri. Pra këmë nësi se e për Allah më gjeneshan në përpjet e tire me lakët. Dhe grupi pesis me lakë që jënë, والمتذرات أنقرا الله جل شأنه تطاش من لا تتسيل الناس والكشتر جوش تسايمه برنا كل كروب تملا تقول بيس جبرائيل ميكائيل إسرائيل كرام وبركة ميكائيل ولكن تبرمس هذا اليوم يوم لا تتكيل ميكائيل الله جل شأنه تطي من لا يكذب يوم يوم لكن تجديد كريسة سيسوي من كتبه Insektët, kafshës, njërësët, qka ka në të dhodët, krejtë dhe dua parasës në ka cacuar Allah në Gjeleshanu. Pra asë njërë në mëse zonë në parasës, për shdo njërë i tja parasës në ka cacuar Allah në Gjeleshanu. Pra Allah në Gjeleshanu kishtë është mundësi që për këtë vetije i të kakuj me mija me lakët, për nuk e bërë të këtë vetije i ata vetëm një me lakët. Se? Se ne si njërës të mësojnë në tonë, se si duhet të mëdëmahet kërtesi, si duhet të mëdëmahet kërërën,
Dhe çdo përgjegjësi që ti e duhet të caktosh ashtu siç e thash në dari për para Allahu xhaleshan. Pastaj vini Israfili, Allahu xhaleshan të të lartë. E caktoi që ti frije një instrument të të quhet su, me ku ti frije të bëhet kiamete, të shkatërohet gjithë çka që është e gjallë. Dhe ku ti frije për herën ditë të rëngjallë dhe gjithë çka që është e gjallë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, prej ditës kur Allahu xhaleshan e krijoi këtë lagje. Të prej atë ditë, Israfili asë një herë të nuk është ullu. Gjithë kohë ka qëtëruar me djenje të gaqme, se zoshtë Allah në Gjeleshanu e urdhëron që të frisës. Nga kime në që marri në buhër në të kërë, se gjdo herë të të marri në në përkëtësi, gjithë mund duhet të rejë të gaqme që të kryjë më në përkëtësi, se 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 tjatë në të rejë për para Allah në Gjeleshanu. Pra ndër që ka të dërguarën, mos o marri në kohën më të të grutën nga Allah në Gjeleshanu, që të përfiktoj për në Kurani familar, dhe që Kurani familar të kemi u mësusi tonë, të mësusi fjallet e Kurani familar dhe ishara të gjeri, shpëtimi në kërkuar dhe në botën tjetër. Gjumat të dërguarën, në fundëm dhe i fundëmi, pra i në rinjë të gjithë ju, ditën e dhejo në zgjerje, ne të gjithë kemi obligimi me ta, që të dalë në zgjerje dhe të kërinjë këtë obligimi që kemi të gjithë dhe, duke e lukër Allah në Gjeleshanu për një më të ardhurën të mirë për vetë në vitet e ashtë. Bismillahirrahmanirrahim.